Po sa ka dalur nga shtypi libri me titull shumë simbolik Gjenocid i hirt me autor të Triun Roland Spahiu. Ky botim vije pas botimit të librit të tij të parë, romanit të flutrat, në vitin 2013. Libri i titulluar Gjenocid i hirt është botuar në Tiranë nga shtëpia botuese UEGEN, e cila shtëpi funksionon nga vitin 1990. Ky libër përmban mendime, është shkruar nga një periudhë prapësisht dyvjeçare, andaj libri përmban diversitet të mendimeve vetë. Gjenocidi i hirt është libër me aforizma, mendime dhe ese. I botuar nga shtëpia botuese Eugen në Tiranë, librin në fjalë ka vlerësuar lart kritika, ku redaktori i librit Gjevair Leshi pohon se ky libër ka mbi vlerë artistike dhe në mes tjerash shkruan. Aforizmat e Roland Spahiut kanë nerv, jo nervozizëm. Ato kanë tension dhe madje shprehen me tension jo të rrëmujshëm, thjesht përshkruar me qetësi, bile mund të quash edhe qetësi magjike. Ato shprehen keqardhje për të vërtetat e trunditura, keq pikojnë lëtë të ngadhnimit, lëshojnë pe ndaj trishtimit, marrin në mbrojtje vuajtje njerëzore, shprehin admirim dhe të bukurën mbi artin, shkencën, dritën, guximin e fatkeqësinë, kurse vetë autori lidhur me librin është shprehur. Deri tani reagime pozitive kisha. Botuesi Gjevair Leshi për këtë libër ka shkruar një vlerësim që më ka habitur, nga krahasuar me disa mendimtarë të mëdhej, sidomos pas rilindjes që kanë jetuar e deri më tani. Dhe ai vlerësim është botuar në Amerikë, është botuar në Londër, është botuar edhe në Zvicër, në disa portale të Shqipërisë dhe në disa gazeta të Shqipërisë. Vlerësimi i tij, sepse është një njeri i ditur, e njoh dhe më ka bërë që të ndjehem mirë edhe të kështu pak të jem egoist, të mendoj se mirë bëra që e shkova. Ashtu. Këto nuk mund të azmëlloj atë sfondën e pritjes më te përse kaq. Së shpejti pritet të bëhet edhe promovimi i librit në prizën. Po, në këtë kohë të gjithë ne jemi të sulmuar nga katër anët. Edhe ky sulm e pret një rezultat. E rezultati është reagimi. Reagimi i ashtë të quajtur njerëzve që mendojnë, është të shprehin mendimet në përmjet shkrimit. Dhe ato, kur bëhen në vazhdimësi, përmbledhen në një libër. Edhe pasaj libri vetë e cakton një emër të librit. Një po është vështirë të definosh apo të përcaktosh një motiv, thua se, për shembull, e bardha më motivoi apo kjo, kjo. Është një proces kosha i ndërlikuar, dhe është problem me gjithë se cili është motivi apo piknisja e një libri, kategoritë të ndryshme në letërsi se kur fillon të shkruhet një libër. Ky emër duhet të mbahet në mend, nga se krimtaria e tij e nduar duart mund të jetë një kthes ndryshe në letërsinë shqipe si emër dhe se shkrimtar, duke i tejkaluar klishet e një shkrimtari përtej Kosove.